Dhe tani, këtu vëmendjen. Një i rritur duhet të konsumoj çdo ditë Bioreas. Është shumë herë më e pasur në vlera ushqyese. Bioreas përmban 5 herë më shumë vitamin E, rigjeneron qelizat e lëkurës, minimumin e kalorive, ideale për ata që duan të bien në peshë. 9 aminoacide themelore, tonifikon dhe forcon muskujt. 4 herë më shumë vitamin B1 dhe B6, lufton stresin dhe lodhjen mendore. Bioreas, çdo ditë të freskëta.